të Med. Vi takojmë sërish këtu në Med Geeks me Muan Edinën. Mes informacioneve të shumta nga bota e teknologjisë për të cilat ne do flasim sot, veçojmë lajme më të fundit nga iPhone 6-ta, makinarëm loja më argëtuese 3-dimensionale puzzle dhe gjithashtu me një aplikacion të quajtur French Girls i cili lejon përdoruesit e tij të bëjnë karikatura të selfieve të njëri tjetrit. Normalisht në fund nuk do të mungoj dueli mes dy smartphoneve fantastik, OnePlus One versus Nexus 5-ta. Mos ju mbisni. Makinarium është një lojë e zhanrit aventurë puzzle, që nga viti 2009 kur ajo u prodhua dhe deri në vitin 2014, ajo është bërë disponueshme për një numër të madh platformash, duke përfshirë këtu dhe të fundit që ishte pikërisht Windows Phone. Makinarium veçohet për mungesën e dialogut të folur ose të shkruar. Veç disa tutorialeve në fillim, loja është tërësisht e lirë për dialogut. Dhe ndoshta ky i fundit nuk është i nevojshëm pasi grafikat dhe efektet e zërit janë fantastike. Për të komunikuar me lojtarin përdoren disa fluska mendimi që shfaqin imazhe të ndryshme. Gjithashtu, një herë në çdo nivel, ju jepet mundësia përdorimit të një ndime. Ju vendoseni në rolin e një roboti të hedhur në një pikë grumbullimi skrapi. Roboti kërkon të rikthehet dhe të rifitojë pozicionin e tij në qytetin ku jeton të më parë. Duke nisur kështu rrugëtimin e tij, ai ballafaqohet me një numër të madh aventurash të reja, miq dhe armiq të rinj. Diçka mbetet për të zbuluar në Makinarium. Apple më në fund vjen me lajme të reja. Në datën 9 shtator është caktuar një event i cili do të zhvillohet nga kompania dhe me shumë mundësi bëhet fjalë për anoncimin zyrtar të iPhone-it të tyre të radhës, ndoshta edhe për prezantimin e Watch-it të famshëm, smartwatch-it të Apple-it. Ende nuk dihet asgjë, por do ta zbulojmë shumë shpejt. Apple javën e kaluar ka shpërndar disa ftesa ku përveç datash thuaj dhe wish we could say more, do të donim të tregoni më tepër, përveç se për të ngjallur kurrështjen e gjithkujt, duket se kompania e shpreh dhe vjet mjaftueshëm entuziazmin që ka për atë se çfarë do të ndodhë në javën e ardhshme. Pra në këtë datë të caktuar, shumë kush prej nesh pret një iPhone 6 me një masë të ndryshme, pra dy masë të ndryshme të ekranit, gjithashtu me dizajnin tërësisht për alumini dhe shumë të tjera. Tash e themen flasin edhe për përdorimin e teknologjisë NFC në iPhone-in e ri, në iPhone 6, që do të thotë mjafton një kontakt i vetëm mes dy smartphone-eve për të shkëmbyer falin ndërmjet tyre. Ndoshta më në fund i kishte ardhur radha dhe iPhone-it të famshëm ta përdorte të teknologji apo jo. Gjithsesi, iWatch nga ana tjetër pritet të mbetet i fokusuar drejt shëndetit. Sekretet e reja dhe nga ato më të vjetër, të gjitha llojet e sekreteve për sa i përket prodhimeve të reja të Apple, ne do t'i zbulojmë në datën 9 shtator. Duke parë filmin e mirënjohur Titanic, duket se dikush është frymzuar nga shpreha e famshme që Rose thot Jack, "Draw me like one of your French girls." Më vizato si një nga vajzat e tua franceze. French Girls quhet pikërisht aplikacioni i cili prezantohet mjaft argëtues që në logon e tij që shfaqet në fillim të aplikacionit. Bëni një selfie, postojeni në mënyrë anonime në aplikacion dhe prisni që dikush tjetër të bëjë një vizatim tuaj. Aplikacioni është mjaft i suksesshëm duke kaluar mbi 1 milion downloads. Vizatimet e bëra janë nga ato më të thjeshta, humoristike dhe më mbreslëndëse. Gjithçka e krijuar vetëm nëpërmjet telefonit tuaj. Momentalisht aplikacioni është i disponueshëm për çdo që ka një aparatur iOS dhe mund ta gjeni falas në App Store. Nëse dëshironi të argëtoheni pak ose dëshironi të çlironi talentin tuaj, atëherë ky është aplikacioni i duhur për ju. Nuk kishte si ti mungon të pjesës e kuriositeteve në Mad Geeks edhe gjigandi e mirë njohur Apple. Ju sillim sot disa fakte nga kjo kompani. Në vitin 94, po zhvilloi Power Macintosh në emre e koduar Carl Sagan. Shkenstari pa kënaqur hedh në gjyq kompanin, duke i detyruar inxhinierë që po punonin mbi projektin ta ndryshojnë emrin, të cilën e vendosën BHA, që do të thot Butthead Astronomer. Avokatët e Apple i detyrojnë ata ta ndrojnë sërish dhe ata ja vënë LAW, Lawyers Are Wimps, që do të thot avokatët janë frikacak. Në vend të dytë, disa dyqane të Apple në Kinë ishin aq bindës saqë edhe vetë punonjësit mendonin se ishin duke punuar realisht për Apple-in. Në vend të tretë, logo origjinale e Apple nuk kishte asgjë ngjashme me atë se çfarë është në ditët e sotme. Në fakt ishte një stem bar dhe zi në të cilin ishte një vizatim i Isaac Newton duke lexuar një libër poshtë pemës së famshme të mollës. Kjo logo ishte dizenjuar nga Ronald Wayne. Ky i fundit bashkrijues i kompanisë shiti aksionet e veta në vitin 1977 për vetëm $800, aksionet të cilat në ditët e sotme mund të vrenin mbi $35 bilion. Në vend të 5, Apple nuk mund të shisë iPhone në Brazil për shkak se një kompani vendase kishte fituar të drejtën e emrit iPhone në vitin 2000, përpara se Apple i të lançonte iPhone-in e tyre të parë në vitin 2007.
por kompania Apple më në fund në 2013 arriti të fitojë të drejtat e bashkëpërdorimit të emrit iPhone, ndërsa iPhone i kompanisë braziliane funksiononte në sistemin Android. Në vend të 6, punojnësit e Apple nuk janë të detyruar të rregullojnë asnjë lloj pajisje që mund të jetë dëmshme për shëndetin e tyre, përfshirë këtu edhe laptopët, si për të cilëve mund t'ia pirë duhan. Në këtë pikë garancia del jashtë funksioni. Dhe në vend të 7 të fundit, Apple Corps ishte një kompani e krijuar nga The Beatles, një kompani muzikore, e cila ishte në luftë për 28 vjet rresht me Apple. Apple nuk duhet të hynte në tregun muzikor, ndërsa Apple Corps e Beatles nuk duhet të hynte në atë kompjuterik. Normalisht, disponimi i iTunes, si dhe mundësia për të regjistruar zërin në disa pajisje të Apple, kanë krijuar problemet e veta. Përgjithsisht mendohet se zakoni i fëmijëve të sotëm për ta bazuar komplet jetën e tyre sociale në fjalën e shkruar është i dëmshëm për ta. Por, po sikur të gjithë ato mesazhe të shkëmbyra të ishin në fakt një praktikë e mirë, në bazë të një studimi fillimisht theksohet se shumica e shkrimtarëve nga më të njohurit në mbar botën nuk kanë shkruar në një mënyrë të pranueshme nga pararësit e tyre. Ky studim synon të nxjerrte në pa dobinë e mesazheve të shkëmbyra në përditshmërinë tonë për të krijuar kështu individ me një cilësi më të lartë të shkrimit. Në studim përfshihet dhe krahasimi i disa letrave të shkruara normalisht me temë të njëjtë, të shkruara nga nxënësit e klasës së 7 të ditëve të sotme, me ato të shkruara nga nxënës të para 20 viteve. Dhe rezultati duket se mesazhet elektronike, përveç se janë një mënyrë e mirë komunikimi, janë gjithashtu edhe një praktikë e mirë për shkrimtarët e ardhshëm. Dhe me që është kështu, shkruani dhe komentoni sa më shumë në postimet që Med publikon çdo ditë në rrjetet tona sociale Facebook, Twitter dhe Instagram. Gjithashtu klikoni në med.al për informacione të përditshme. Të bësh një selfie kote fundit është kthyer në një trend shumëin, sidomos tani në ver. Gjithashtu janë edhe konkurset e shumta për selfie më të bukur me të vetmin ndryshim në çmimin që ju fitoni. Dhe nëse ju dëshironi të bëni tuaj një Samsung Galaxy S4, atëherë ne ju prezantojmë konkursin e duhur. Mjafton të hyni në faqen e Facebook të Neptun dhe të klikoni në Selfie 2014, siç do të bëj dhe unë tani për t'ua treguar më qartë. Menjëherë pasi të hyni në aplikacion, mund të klikoni në posto selfie dhe të uploadoni foton tuaj. Më pas kësaj, juve do të mund të klikoni në voto selfie për të pëlqyerat, për t'i dhënë like ato foto që ju pëlqeni më tepër. Normalisht duhet të ftoni dhe miqt tuaj për të votuar foton e sapo uploaduar, pasi në këtë formë rriten dhe like-et që ju merrni dhe rriten gjithashtu shanset që të jeni ju fitues i Samsung Galaxy S4. Pak ditë më parë, Instagram ka lançuar aplikacionin e tij të ri të quajtur Hyperlapse. Unë personalisht mendoj se do ishte më e mirë pritur nga Instagram sikur ta kishte lançuar në fillim të verës, por gjithsesi aplikacioni mbetet mjaft i dobishëm. Qëllimi i këtij aplikacioni është që t'ju mundësojë regjistrimin e videove në kohë të ndryshme, edhe më pas prodhimin e tyre final automatikisht në një video të vetme. Hyperlapse ju mundëson regjistrimin e një video me shpejtësi 12 herë më të lartë se sa një video të zakonshme. Ju gjithashtu mund të filmoni edhe gjatë kohës që jeni në lëvizje. Normalisht videot e bëra mund të shpërndahen në Instagram dhe gjithashtu në rrjete të ndryshme sociale duke përfshirë këtu Facebook dhe shumë të tjerë. Aplikacioni ndërkohë është i disponueshëm për çdo që ka një aparaturë iOS dhe për më tepër është falas. Kërkimi në Facebook është aq i keq sa që do ishte e çuditshme sikur për dikë të mos ishte acarues. Më në fund Facebook duket sikur është duke bërë diçka për ta ndryshuar këtë. Rrjeti social po teston një shërbim të ri për aplikacionin mobile. Në këtë formë ju do të mund të kërkoni postime të ndryshme të miqve tuaj duke përdorur vetëm disa fjalë kyçe. Ju mund të shihni vetëm ato përmbajtje në postime të ndryshme nga miqtë tuaj apo faqe të ndryshme që ka qenë publike për ju edhe më para. E thon më thjesht, nëse ju keni kërkuar një postim të ndryshëm dhe nuk e keni parë atë për shkak se personi i cili kishte postuar atë kishte bërë kufizime në privatësinë ndaj jush, atëherë sërish në kërkimin tuaj kjo postim nuk do të shfaqet. Ky shërbim i ri ende nuk është i disponueshëm për të gjithë ju, por kur të mund ta aksesoni atë, ju do të mund thjesht të shkruani për shembull festa ditëlindjes dhe emri një miku tuaj dhe menjëherë do t'ju shfaqen foto nga ditëlindja e atij personi. Ky shërbim i ri pritet të jetë një tjetër hap përpara për Facebook. The Room 2 është një lloj puzzle 3-dimensionale. Ajo fillimisht u prodhua për iPad, por më pas gjatë këtij viti ajo u lançua zyrtarisht edhe për iPhone së bashku me versionin për Android.
Historia e lojës pason ato të The Room 1, si edhe në versionin original, çdo nivel është vendosur në një dhomë të vetme. Lojtarët i jepet detyra të zgjidhin një numër pazullash të ndërlidhur, duke përfshirë këtu edhe grumbullimin e të dhënave dhe pjesëve të ndryshme të mekanizmave për të zbuluar të fshehta të reja. Në çdo dhomë të re ju do të mund të zbuloni pazulla të ri në vendodhje të ndryshme. Lojtari mund të zgjidhë të lëviz lirisht midis tyre. Ju gjithashtu do të pajiseni dhe me një lente të veçantë, e cila do ju lejojë juve të shikoni mesazhe apo zona të ndryshme që përbëhen nga nul, një material mjaft i çuditshëm, por që rreth të cilit vërtitet e gjithë ngjarja. Për të zbuluar më tepër, nuk ju mbetet gjë tjetër veç se të luani. Këtë javë do të vendosin sërish në sfidë dy smartphone me parametra fantastik. Janë pikërisht OnePlus One dhe Nexus 5. E nisim me një herë me përmasat dhe peshën. Nexus 5 nuk është një telefon i vogël, por i tillë ngjan përball OnePlus One. Ky i fundit është në tërësi më i gjerë, më i gjatë dhe më i trashë se sa kundërshtari i tij, rrjedhimisht edhe më i madh në peshë. Ndalemi tani tek përbërja. Shumica e smartphoneve të ditëve të sotme ka një përbërje plastike, sikurse edhe Nexus 5, ndërsa OnePlus One ka përzgjedhur një material jo shumë të zakonshëm, ato të magnezit. Për sa i përket ngjyrave, One vjen me versionin e bardhë dhe të zi, ndërsa Nexus 5 përveç këtyre dy ngjyrave disponon dhe ngjyrën e kuqe. Për sa i përket ekranit, zhvendosemi tek një pikë tjetër. OnePlus One ka një ekran normalisht më të madh, 5.5 inch, ndërsa kundërshtari i tij disponon një ekran 4.9 inch. Rezolucioni ndërkohë është i njëjtë për të dy, 1080 piksel. Zhvendosemi tek disa rrisit të OnePlus One. Ky smartphone mund të aktivizohet nëse ekrani juaj është i fikur, mund të aktivizoni atë thjesht duke prekur dy herë. Nëse juve krijoni disa skica të veçanta, në momentin që ju i vizitoni ato në ekran kur ky i fundit është i fikur, do t'ju hapet automatikisht një aplikacion i caktuar. One mund të aktivizohet edhe nëpërmjet zërit. Kalojmë tek procesori. One përdor një version më të shpejtë të Qualcomm Snapdragon 801, ndërsa kundërshtari i tij Nexus 5 përdor atë Qualcomm Snapdragon 800. RAM-i dhe memoria janë një pikë tjetër në favor për OnePlus One. Ky është një ndër të vetmit smartphone, ndër të rrallët më saktë ndër të vetmit, që disponon një RAM 3 GB, ndërsa memoria vjen në versionet 16 GB ose 64 GB për vetëm $50 ekstra. Nexus 5 nga ana tjetër ka 2 GB RAM dhe ka memorie të versionet 16 GB dhe 32 GB. Fokusohemi tani tek kamera. Tek OnePlus One ajo parsore është 13 megapiksel, ndërsa ajo dytësore 5 megapiksel. Tek Nexus i kemi kamerën parsore 8 megapiksel dhe atë dytësore 1.3 megapiksel. Sistemi i operimit është i njëjtë dhe tek të dy këta smartphone kemi përdorimin e teknologjisë NFC, të cilën e përmendëm më parë edhe tek mundësia për ta përdorur atë tek iPhone 6. Në fund arrim tek çmimi. One kushton afërsisht $300, ndërsa kundërshtari i tij Nexus 5 kushton afërsisht $350. Si përfundim, është e kuptueshme që OnePlus One triumfon në duelin e sotëm kundra Nexus 5-s. Si gjithmonë, ne themi është në dorën tuaj të bëni zgjedhjen që dëshironi. Të dashur miq, kemi arritur në përfundim të kësaj puntate për sot. Mos harroni të klikoni në faqen në Facebook të Neptun për të marrë pjesë në konkurs dhe postoni selfin tuaj më veror në hashtagun GoSummerSelfie. Gjithashtu na ndiqni në rrjetet sociale si Facebook, Twitter dhe Instagram dhe klikoni në med.com për informacione të përditësuara. Teknologjia nuk ka kufi, do të shihemi javën tjetër. Pafshim.